kryeqyteti u trëndek nga një incident që ndodhi në një kafeteri, ku 10 persona ishin të përfshirë në përleshje. Drejtori klinikës emergjente në qendrën klinike universitare të Kosovës, Nasir Syla, ka konfirmuar se trajtim mjekësor kanë kërkuar 17 persona, ndërsa njëri nga të lënduarit përkundër përpjekjeve ka humbur jetën në mjekim intensiv. Ai tregoi edhe për gjendjen e të lënduarve të tjerë, derisa tha se ata që kanë marrë trajtimin e nevojshëm janë liruar për në shtëpi. Për momentin, dy rastet për tyne janë mas janë kryer gjitha ekzaminimet e nevojshme, janë trajtuar në salën operacion nga ekipet kujdestare të kirurgjisë abdominale, kirurgjisë vaskulare, të ortopedisë. Për fat keq, njëri prej tyre edhe pas intervenimit kirurgjik nuk ka mujtë të mbijetoj plagëve dhe ka ndruar jetë. Kurse